Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ashtu si që premtova, sot po ju sjell recetën për këtë ëmbëlsirë për iftar, por që unë do t'ua rekomandoja që ta përgatisni për çfarëdo rasti që keni në familje. Kjo është një nga ato ëmbëlsira që ju duhet ta përgatisni dhe jam e sigurt që sapo ta përgatisni herën e parë, do t'ju pëlqejë aq shumë sa do e përgatisni sërish. Në familjen time këtë ëmbëlsirë e pëlqyen aq shumë, saqë menjëherë u bë e preferuara jon. Për këtë ëmbëlsirë në fillim do përgatisim një kek të thjeshtë me kakao. Për kekun në një tas qelçi do hedhim 1 filxhan e gjysëm me sheqer. Do shtojmë 2 filxhan e gjysëm me miell, 2 lugë kakao dhe 1 lugë gjelle me baking powder. I përziejmë të gjithë përbërësit e thatë me njëri tjetrin. E rëndësishme në këtë recetë është që të përdorni të njëjtin filxhan për çdo përbërës që do përdorni. Pra nuk ka rëndësi masa e filxhanit, por duhet të përdorni të njëjtin filxhan për çdo produkt që do shtoni në kek. Pasi trazojmë mirë përbërësit e thatë, do shtojmë tek tasi edhe 3 kokra vezë. I trazojmë mirë dhe më pas shtojmë edhe 1 filxhan me qumesht dhe gjysmë filxhani me vaj gjelle. I trazojmë mirë përbërësit me një tel kuzhine. Ky kek nuk ka nevojë për mikser, mjafton veç një tel kuzhine. Në fund, kur masa është gati, do i shtojmë edhe 1 filxhan me ujë të nxehte. Kjo bëhet pasi keku del shumë i butë në fund. E trazojmë mirë masën dhe në fund e hedhim të gjithë në një tepsi ku kemi shtruar letër për pjekje dhe e pjekim kekun në 180°C për 40 ose 45 minuta në total. Por furra duhet që t'jetë nxehur që më parë në momentin që fusim kekun. Më pas kekun e heqim dhe e lëm që të ftohet mirë. Kur keku është ftohur mirë, sipër do t'i hedhim 2 filxhan ose 2 filxhan e gjysëm me qumesht. Para se t'ja hidhni qumshtin, e shponi kekun me një pirun në mënyrë që qumshti të depërtojë mirë në brendësit të tij. Nëse keni tepsi nga ato katroret që ju hapen anët, kekun e bëni aty dhe çdo gjë është më kollaj. Nëse nuk keni se ajo tepsi, kekun e bëni në tepsi normale siç e bëra dhe unë. Dhe pasi e piqni kekun, do e lëvizni dhe e vendosni në një pjatë të madhe dhe aty do të vazhdojmë dekorimin e tij, duke filluar më parë me qumshtin. Nuk ka problem nëse shikoni që qumshti del poshtë tek pjata, pasi pas disa minutash qumshti do ta pijë të gjithë keku. Kur qumshtin e ka pirë keku, do përgatisim kremin. Për kremin unë kam përdorur 200 ml krem pana për ëmbëlsirat. Kremin e raj me një mikser dhe ndërkohë i shtojmë dhe 3 ose 4 lugë gjelle me sheqer pluhur, por sheqer i shtoni sa të keni dëshirë. E rahim kremin mirë dhe më pas shumë pak nga kremi ja shtojmë kekut sipër. Gjithashtu kekut në këtë pikë do i vendosim sipër disa banane. Unë në total kam përdorur 5 banane. Sipër bananeve i hedhim sërish krem. E hedhim të gjithë kremin që na ka ngelur dhe e nivelojmë mirë me një thik ose spatull dhe kekun e vendosim në frigorifer që të pushojë.
Ndërkohë të përgatisim salcën me çokoladë. Për këtë në një tenxhere hedhim 100 ml pana dhe lëm që të nxehet, por jo që të marrë val. Kur pana nxehet, e heqim nga zjarri dhe shtojmë çokoladën dhe trazojmë derisa çokolada të shkrijë. Në fund i shtojmë salcës me çokoladë dhe një lugë me gjalpë dhe salcën e lëm që të pushojë derisa të nisë dhe të trashet pak. Më pas kur mendoni që salca është gati, ja hidhni kekut sipër. Një pjesë unë ja kam hedhur kekut kur salca ishte pak më e hollë dhe salca në këtë mënyrë rrjedhë anash tortës. Ndërsa pjesën tjetër të salcës ja kam hedhur më pas kur salca është shumë e trash dhe e gjitha qëndron sipër kekut. Më pas gjithë kekun e kam vendosur në frigorifer për disa minuta dhe më pas e keni gati që ta servirni. Nuk ka përshkruaj dot se sa shije fantastike që ka kjo ëmbëlsirë. Ju imagjinoni vetë çfarë kombinimi të mirë që kanë kremi me banane dhe çokoladën. Provojeni të dashur miq dhe jam e sigurt që nuk do të shkënjeheni. Provojeni për një nga iftarët tuaja do të kënaqeni, gjithashtu mund ta përgatisni dhe për çdo rast tjetër, qoftë edhe për Bajram, pasi vërtet ja vlen si ëmbëlsirë, ose edhe për ndonjë rast ditëlindjeje. Nëse u pëlqeu si recetë, mos harroni të jepni një like dhe ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj. Për më shumë receta, mos harroni të abononi në kanal, të shtypni zilën anash kanalit, që të njoftoheni për çdo recetë e re që postohet në kanal. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.